Mendoj që ata të cilët e kanë këshilluar në këtë përplasje kanë bërë zgjedhjen e duhur. Pse? Sepse deri më sot në një farë mënyrë prokuroria speciale apo gjykata nuk ka fituar asnjë betejë me opozitën. Sot aktualisht unë preferoj fakteve në klapa. Presioni ka dhënë efekt? Ma dëgjoj deri në fund. Juridikisht drejtësia shqiptare sot e ka bilancin zero me opozitën, sepse nuk ka asnjë zyrtar të opozitës shqiptare të deklaruar me vendim të formës prerë nga gjykata fajtor. Nuk ka asnjë zyrtar të opozitës në arrest me burg. Nuk ka asnjë zyrtar të opozitës i cili të ketë humbur betejë e drejtësisë. Janë në betejë, po luftën nuk e kanë humbur, prandaj deri më sot ju ka funksionuar. A do t'ju funksionoj në të ardhmen? Politikisht kjo i ka sjell një dëm. Se i ka sjell politikisht? Sepse unë ja hyn në kategorinë atyre që konsideroj dhe parashikoj dhe lexoj zgjedhjet e 2025-s më të thjeshta dhe më të lehta se fitoria Enver Hoxhës në vitin 1945. Pse? Sepse 1945-ën Enver Hoxha gjithsesi vinte për herë të parë në gara elektorale dhe kishte një disidencë më të fort, pamarësi se e përjashtoj me dhunë nga zjedhjet. Ndërsa, zjedhjet e 2025 janë kritësisht të legjushme, po të shikojmë gjëndjen politike që ka sjellë kjo përplasje me ndërkomtarët dhe me drejtsin. Pra, beteja është e pa barabart. Kemi një gardë me shumë disavantaje për opozitën dhe me 99% avantaje për qeverinë. Te kjo pikë. Po nuk po i hyn pastaj të drejtat pa drejta, kjo është analizë e gjatë. Patjetër, mbetemi te kjo. Kjo është lezueshme mbas gjithë sondazheve. Mbetemi te kjo pikë, po. Zoti Baçi, si e shikoni këtë gjithë këtë? Shumë drejt analiza e zotit Spahiu, parë në këtë kënd vështrim, krahasimi ishte i pëlqyeshëm për mendimin tim, duke krahasuar 1945-ën me 2025-ën që do të vijë, për arsye se edhe në 1945-ën Enver Hoxha me sistemin që vendosi gjithë gjykatat dhe prokurorin, hetusit e atëhershëm i lëshoi kundër gjithë pjesës tjetër dhe e zhduku opozitën. Të njëjtën gjë po bën Edi Rama pas shumë vitesh, duke e imituar 100% por me një kohë moderne, me diktaturë moderne. Por, dhe përgjegjësia juaj, raporti me ndërkombëtarët. Pa tjetër që ka përgjegjësi opozita, nuk e mohon askush përgjegjësin që mund të ketë opozita, por unë do të doja të dija se si mund të sillej ndryshe opozita në një situatë të tillë. Ne nuk përjashtojmë veten nga përgjegjësit, asnjëherë, por në kushtet që është ndodhur opozita, në goditjet që ka psuar opozita, çfarë zgjidhje mund të gjenim tjetër ne për t'i dalë përballë kësaj majorance që ka përdorur të gjitha mjetet, mënyrat dhe format për ta uzurpuar, ka uzurpuar gjitha pushtetet për të goditur opozitën. A e kuptoni se çfarë ka bërë? Ndërhyri deri tek zgjedhjet brenda Partisë Demokratike, duke i mohuar Partisë Demokratike prej 3 vitesh rresht përfaqësimin e saj juridik përballë qytetarëve shqiptar dhe jemi detyruar në 2023 në zgjedhje lokale të dalim si një grupim politik të kërkojmë të vendosim një emër pa liderin në fletën e votimit, pa vul, pa sigël, pa flamur, pa financa, pa komisioner, pa asgjë. Që apelon të vendimit. Qo, tani e bëri Zoti Basha, e bëri Zoti Rama, Zoti Arbër, nuk e bëri Zoti Basha. Po si? Pra ishte Zoti Rama ai që e inicioi të gjithë këtë lojë brenda opozitës, duke vazhduar dhe sot që u vu për para vështirësive, s'kishte si ta mohonte më marrjen e vulës të siglës, edhe gjyqësori mbeti përfundimisht me zvarritet e qëllimshme që bëri dhe më në fund Partia Demokratike ka siglën, vulën, flamurin dhe gjithë ato çfarë duhen të jetë të 2025-ën. Po çfarë bën? Po godet kryetarin e Partisë Demokratike, duke e mbajtur 4 vjet në nënhetim. 1 vit po thuaj tashmë, po hyn në muajin e